Po them, Ja, lekë shumë tuva aty dhe mirë. Ja, më jas, është e gruaja që shef lekët, vare, lesh më them. Fal Zotit sot marrëdhëniet Ka mbaruar janë bërë të këqija dhe të mira. E mira e marrëdhënies sot është që çast qëndron bashkë ndahet edhe kaq. Ka të flas me prova. Mi mirë, ja, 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 e ke gabim. Edhe kish kuptohet. Po vlla, asnjëri ka nes ka pas lek. Ndodh që Jo, jo. më shoqëri Kur era fillu martu. Jo, flasim për atë që Gruaja po pati setrën, lodhë gjithë ditën. Ore, a do ti dhe a do ti, pas tjetër. Po. Që edhe kish kuptoj mirë. Nëse do njëri tjetrin dhe nuk i shkon, në ai që ka provu me qenë në dashni, Është iku të presa. Burrin tim nuk e do. Edhe unë private. Po prandaj është jeta ime private. Jo se nuk e dua. Ka pasit private. Më shokë ime, në Instagramin e vetë do të ketë nga 3 vite pa edhe Po, tek ty gjithmonë shkelet Kur hedh edhe një gjë familjare, shumë familjar, dhe e kam personal, me shumë pak. Edhe ty për shembull nuk kam qejf të bëj publik. Kurse unë Instagramin e parë kam pas me 17000 ndjekës. Dhe nuk do pëlqente që për shokë ime të ishte Kishte një orë. Tani e unë rast dashurime atë s'ka lidhje, mund bish dashuri edhe me dikë që është i njohur, s'ka thota. Po nuk e kam shty veten asnjëherë që dashurohem me një që është në rrugën e muzikës, jam tërhequr gjithmonë më. Jam tërhequr më dhe kam frenu veten time kundrejt edhe dikujt që kam ndjerë për shembull. Po, po, po. Mish me pa të Po bën konvergjencën. E fikson në tru që jo. Konvergjencën o zemër. Edhe nuk ndodh. Ngeli Lira me kokë, ne. Bëri konvergjencën e marrë. Çfarë prapi radhë? U mërzit e shkela. Ka